Mirë mëngjes, jemi përsëri së bashku në emisionin ton Koha për të zgjuar. Si gjithmonë në fillim ju njohim me titujt në faqet e para të gazetave të përditshme. Gazeta Panorama çelet me titullin Afat i ri në hipotek. Qeveria ndryshon ligjin, si merret tapia me 7501-in. Komisionet parlamentare nisin shqyrtimin e ndryshimeve në ligjin për vlefshmërinë e titujve të pronësisë, të përfituar me 7501-in. Afatet e reja. Këdëre, teatri ngrehin për targëtuar ushtarët italian. Pa moral ata që i hedhin balt Skënderbeut. Parathënia e shkrimtarit në librin e Mitat Frashërit. Faktorët pro-teatror të barabart me ata kundër teatror. Ishtë të përndjekurit, lista me emrat e 1700 trashëgimtarve që marin këstin e tret. Dokumentet që duhet të dorëzojnë përfituesit në Ministrinë e Financave. Përgjimi i prokurorisë. Vllajin Dokës i përfshirë në blerje votash. Gjykata lënë në burg 24 të arestuarit. Mesazhi i Bashës, vitin tjetër zgjedhje të parakoshme. Flet kështu kreu i opozitës. Flet ish-ministri grek Kocias, e vërteta e fondit sekret, ata që e nxorën janë tradhtar. Ndërtimi i bypasseve Fier dhe Vlorë, shpallën fituesit, në garë 40 kompani. Një opinion nga Fatos Lubonja mban titullin Si ti lexojmë arrestimet e fundit. Nga Ennio Civici, Shoqëria e Fatit, Republika e Lojës dhe Surpriza e Ligjit. Nga Pëllumnako, Policia në aksion kundër të fortëve, janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama. Gazeta Shqiptare, Prokuroria, të arrestuarit blen vota për Partinë Socialiste më 2017-ën. Përgjimet. Vllai ish deputetit Arben Doka dha para në fushat. Gjykata liron 10 nga 34 të arrestuarit të operacionit Volvo 4. Mbetën në burg 2 ish deputetët. Avokati Max Agjia, procesi montuar nga prokuroria. Drama në Fier, 10 vjeçari vret me thik vllain 13 vjeç në obor. Të afërmit, sherri kur po qëronin peshk. Fëmijët shkonin rrallë në shkollë. Dhimbje e gjyshit, isha në spital kur sollën nipin. Nga Fatmira Nikolli botohet intervista me Bujar Alimanin. Bujar Alimani kthehet duar plot nga Varshava. Çfarë mendoi për shëmbjen e teatrit? Delegacioni, një film i çmuar për Teja Manetit. Regjizori që mori Grand Prix rëfen sfidën e prodhimit dhe reagimit. Terrori, pako bomba në CNN dhe shtëpitë e Sorosit, Obamës dhe Clintonit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Nga Ilir Çumani botohet opinioni ditës me titull Shpifja, gastor dhe triumfator. Nga Pëllum Karameta, mësuesit e të ardhmes, pse na nevojiten dhe pse nuk i kemi. Ndërtimi rrugëve, Rama entuziast, aprovim kontratës për bypasset e Fierit dhe Vlorës. Opozita, Basha, zgjedhje të parakoshme, Noka, është prerë fleta e arestit të Dakos. Universiteti, studentët në Vlorë, po na zhvasin, 8.000 lek për një plan mësimor. Intervista, miratimi statusit, minatorët lajmërojnë protesta, faji kanë edhe sindikatat, janë titujt e faqes së parë të gazetës shqiptare. Gazeta Telegraf në faqen e parë titujt Uji i çezmave më i shtrenjtë se qumshti. Nëse pa energji mund të rish edhe një javë, pa ujë nuk mund të rish asnjë ditë. Uji i çezmave i papishëm, por çmimi më i shtrenjtë se në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Grabitja e sahateve prej bronci, zëvendësimi me ato plastike që kushtojnë dy herë më shtrenjtë se në tregun e lirë, dhe pse ju faturohet qytetarëve ndrimi i matësit. Koha të nisin hetimet për hajdutët në Ujësjellës dhe Bashki. Opozita e Bashkuar filloi takimet elektorale. Në qershor 2019 do të kemi zgjedhje të parakoshme parlamentare bashkë me ato vendore. Shqipëria nuk ka as qeveri, as kuvend, as gjykata, as prokurori dhe as polici. Hapet shkolla në Mengël, për 700.000 lek bashkia Elbasanit e kyçi shkollën, nxënësit me protesta e detyruan të restaurojë. Skandali Lungomares, çahet asfalti dhe dëmtohet korsia e këmbësorve, miliona euro nga fondi bashkimit Europian derdhen në det. Refugjatët përleshen me policinë,
Emigrantët që kanë hyrë në Bosnjë nëpërmjet Shqipërisë dhe Serbisë nisin protestat në kufi. Nga Angel Musaj, drejtori gazetës Telegraf, botohet artikulli Lëmtumira për pionerin e kirurgjisë profesor doktor Flamur Tartari. Nga Vangjur Saro, qenë të paras. Aktualitet dhe politik, presidenti Meta takon krye parlamentarin austriak Sobotka. Kryeministri Rama, turizmi në Shqipëri me i larti në rajon. Show policor apo paftësi profesionale policisë së shtetit. Ambasada, lotaria amerikane, ja gabimet që ju skualifikojnë. Specialisti Fadil Kepi, udhëzimiri i Ministres së Shëndetësisë për shtesat e pagës së paftësisë dhe kujdestarisë për invalidët, tetraplegjikët, të verbrit, të sëmurët dhe të aksidentuarit. Ekonomi dhe sociale, Shqipëria me borxhin më të lartë në rajon, numrin më të lartë të vrasjeve me armë zjarri dhe në vendin e parë në Evropë për pasigurinë ushqimore. Mozaik dhe aktualitet, Hajro Limaj, agenturat serbe dhe greke hedhin valle në Tiranë. Shoqëria civile, presidenti të mbledh këshillin e sigurisë. Arkiv, si u shpartallua brigada e pare Mehmetit dhe frika e 5.000 burrave për ballmotit të keq në 1975-ën. Mjeksi, dieta për personat që vuajnë nga veshkat, si të ngadalsoni plakjen dhe forconi kockat, janë tituj të faqes së parë të gazetës Telegraf. Gazeta Koha Jon, Basha, zgjedhjet vendore dhe parlamentare në një ditë. A do të mundet opozita të rrethoj kryeministrin ditë natë me javë të tëra, si që ka skenarin që të rrezoj kryeministrin Rama? Por çfarë ndodh nëse edhe Edi Rama thret në skenë popullin e ti? Përplasje, apo Edi Rama do të arsyetoj duke thënë se prap qeveri të përbashkët dhe hajde një provojmi në popull? Kryeministri Edi Rama aprovohet kontrata për bypasset e Fierit dhe Vlorës. Vizita në Austri, presidenti Meta takon edhe kryetarin e parlamentit austriak Wolfgang Sobotka. Shkrimtari Ismail Kadare, Shqipëria i vetmi vend në Europë që nuk ka teatr të denjë. Kreu i Partisë Demokratike Basha, nuk kemi më qeveri, por një bandë, përballja është e pashmangshme. Akuze e opozitës, Partia Demokratike, është firmosur flet aresti për kryebashkiakun Dako, pse nuk zbatohet? Deklarata, Petrit Vasili, Rama përgjegjës për 1 miliard euro evazion në 5 vjetë, të hetohet, janë tituj të faqes së parë të gazetës Koha Jonë. Gazeta Shekulli në faqen e parë sjell titujt, në burg dy ish deputetët dhe 22 të tjerë, lirohen 10 të arrestuar. Gjykata la në burg Arben Ndokën dhe Arben Çukon, hetim pasuror për biznesmenin që krijoi laboratorin e heroinës. Para zgjedhjeve, Partia Socialiste shkarkon pa vendim kryesie 11 kryetar, në hoqën pa arsye. Alexis Tsipras, qeveria greke anullon dekretin Kocias për 12.000 lek në det. Pas presionit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Turqisë, kryeministri grek njoftoi vendimin për të mos e dërguar tek presidenti dekretin. Një koment nga Agustin Palokaj mban titullin Zgjidhja më e mirë e mundshme për Kosovën. Kompensimi fizik, pronat e lira në 11 qarqe të vendit. Agjencia Trajtimi të Pronave zbardh hartën me katalogun e objekteve shtetërore që do përdoren për kompensimin e pronarve. 165 trojet që do të kompensohen me ligjin e ri. Legalizimet, 280 qytetarët që marrin lejet në rrethin e Fierit, emrat. Vettingu, kolegji lë jashtë sistemit Altina Gjogjen dhe Luan Kaloqin. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kërcënohen me eksploziv Clinton, Obama dhe CNN. Shërbimi sekret thot se ka kapur pajisje me potencial shpërthyes të dërguara në shtëpitë e Obamës dhe Hillary Clinton. Ismail Kadare, teatri ynë gjysëm i ndaluar, nga Osmanë deri në komunizëm. Në parathenin e shkruar për veprat e zgjedhura të Mitat Frashërit, Kadare përshkruan dhe sulmet që i bëhen Skënderbeut. Gjisjela, kalon në gjykim dosja për djalin e deputetit të Partisë Socialiste. Këto janë titujt e faqes së parë të gazetës Shekulli. Gazeta Mapo, mega procesi, drogë dhe korrupsion. 24 mbeten në burg, mes tyre ish deputetët.
u zhvillua dje në gjykatën e krimeve të rënda procesi i madh me 34 të arrestuar të dosjes Avdyli, që nisi për trafik droge dhe përfundoi me dyshimin për tjetërsim pronash nga familja Ndoka në Lezhë dhe korrupsion nga ish kreu i burgjeve Çuko. Për 24 të pandehur vendoset burg pa afat, 8 në arrest shtëpie dhe 2 detyrim paraqitje. Seansa me rënje të fikti dhe kërkes për t'i dhënë gjithë foshnjës. Basha, diktatura e krimit drejt fundit, do përballet me popullin. Zgjedhje të parakoshme, Shqipëria nuk ka më as kryeministër, as kuvend, as prokurori, as polici, as gjykata, as qeveri, por një tuf politikanësh bandit që kanë kapur shtetin dhe marë peng vendin. Skandali Gjisjela, dosja e djalit të deputetit në gjykat, kërkes për gjykim të shkurtuar. Gjisjela Maloku ju ka qëndruar dëshmive të saj, ku ka denoncuar dhunën fizike dhe presionet që janë bërë nga Recepi, si për të vazhduar lidhjen e tyre, ashtu dhe për të tërhequr nga denoncimi. Ngërç është cikli i karikaturave nga Bujar Kapexhiu. Sukses mbas suksesi, rritja e padive penale, kemi sukses në sektorin e padive në gjykat, thot Edi Rama në karikaturën e këti numri të sotëm. Editoriali ditës është shkruar nga Ervis Iliaza, titullohet Lajmet politike që tashmë mund të vinë vetëm nga drejtësia. Nga Spartak Ngjela, Shqipëria në fermentim për të rikrijuar vetveten. Nga Kreshnik Bello, marketingu, një pasioni për hershëm. Mjekësia në Universitetin Europian të Tiranës, stafi akademik. Emrat e njohur të mjekësis i bashkohen fakultetit më të ri në Universitetin Europian të Tiranës. Mbahet mbledhja e pare departamenteve të mjekësis në Universitetin Europian të Tiranës. Ajo nisi me lajmin e hidhur për ndarje nga jeta të mjekut Flamur Tartari, pjesë dhe kontribues për hapjen e këtij fakulteti të ri në Universitetin Europian të Tiranës. Në krye të këtij fakulteti qëndron mjeku i njohur Yusuf Kalo, i cili është dhe dekan i fakultetit. Departamentet e këtij fakulteti drejtohen nga dy të rinj me grada shkencore, si doktoresh Marsida Duli dhe profesori asociuar doktor Voltisa Lama. Ja çfarë mendojnë shqiptarët për Amerikën, nga Rose Wilder Lane, është botimi juaj të pres. Në brendësitë të gazetës MAPA-s sot është suplementi sport. Universiteti Europian i Tiranës me programe studimi në sporte me 10 profile. Seksioni sporteve është një sfidë për Universitetin Europian të Tiranës, një sfidë që ka ardhur prej një përfundimi mendor dhe fizik prej 2 vitesh dhe doli në një rezultat të mirë përcaktuar me 2 programe studimi që Universiteti Europian i Tiranës ofron në të dyja ciklet e studimit Bachelor dhe Master. Këto janë të gjithë titujt e gjithçka që shkruhet në faqen e parë të gazetës MAPA. Gazeta Dita sjell titujt Plani për të masakruar Vlorën, ekskluzive, Spartak Brao, raporti sekret për ngjarjet e vitit 1997, dokumente që publikohen për herë të parë. Kush ishte kryeorganizatori goditjes shtetërore kundër Vlorës në vitin 1997, sipas relacionit të Spartak Ngjelës? Roli i gjeneralëve Agim Sheu dhe Bashkim Gazidede në fillimin e përgjakjes? Urdhrat e Safet Zhulalit dhe Sheme Kosovës për dërgimin e forcave të armatosura dhe mjeteve të blinduara drejt Vlorës. Vrasja Artur Ustemit dhe përplasja e shikut dhe policis me qytetarët e pa armatosur. Projekti Transadriatik, emrat e personave që do shpronsohen në Fier, Berat dhe Skrapar. Nga Arben Duka vinë vargjet për kazinot, Taulantin, Lulin dhe të tjerë. Shpoja thot Bilbili mbi shkëmbin e Sulit, shpoja thot Bilbili me zërin e Lulit. Një analizë nga Skënder Minxhozi mban titullin A duhet marrë seriozisht Sali Berisha për ato që nxjerr nga goja? Nga Mero Baze, në rubrikën debati vjen artikulli Ajo që po ndodh në prapaskenë në Partinë Demokratike në lidhje me zgjedhjet lokale. Raporti i Bankës Botërore, siguria ushqimore, Shqipëria në listën e vendeve më të pambrojtura, çfarë ham? Një analizë mban titullin Kufiri detar, a u trëm Greqia për shkak të Turqisë? Nga Nelson Çabej, jo në Dragot, por në Hormov të ngrihet për mendorja, janë titujt e faqes së parë të gazetës Dita. Gazeta Sot në faqen e parë titujt
Avokati ish deputet dhe socialist shpërthe në akuza. Çuko dhe Ndoka, viktimat një procesi të montuar në mënyrë skandaloze. Lëvizja socialiste për integrim del në mbështetje të hapur ndaj Gjafajt dhe Veliajt, zbardhen prapaskenat e planit për të përçarë mazhorancën. Furtun në Partinë Socialiste, zbardhen emrat e 11 drejtuesve të shkarkuar nga detyra, drejt penalizimit edhe shumë krye bashkiak. Rama, pensione dhe shpërblime më të larta në fund vit, ja si do veprohet për pensionistët që kanë probleme me llogaritjen e përfitimit. Raporti, bashkitë përshfrytëzojnë qeverinë, niveli i ulët i autonomisë financiare ka ulur transparencën ndaj qytetarëve. Shtetet e Bashkuara Amerikës dhe Bashkimi Evropian hapin rrugën për ngritjen e strukturës posaçme antikorrupsion. Pesantar të krimeve të rënda kalojnë vettingun. Ngrihet sot komisioni që do shkrijë Këshillin e Lartë të Drejtësisë. Basha zbulon qëllimin e vërtet të bojkotit. Opozita synon zgjedhje të parakoshme në qershor. Nis takimet në bazë. Shpërthejnë përplasjet për Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Opozita refuzon të propozoj kandidat për vendet vakante. Nis tentativat për të bllokuar zgjedhjet. Ashpërsohet betejë për kufit. Athina kërkon 14.000 km² territor. Turqia frenon ambicjet e grekëve dhe rrit presionet ndaj Tiranës. Një koment nga Fatos Çoçoli mban titullin Euro dhe Banka e Shqipërisë. Nga Pandeli Bardhi, kemi humbur rrugën e vlerave dhe u frym plerave. Nga Hyçmet Zane, shitblerja e shqiptarve dhe tollovia greke. Ja si CIA nisi operacionet për të zbuluar të fshetat e krerve të regjimit komunist, nga pseudonimet dhe veset, deri te morali dhe besnikria ndaj partisë, janë titujt e faqes së parë të gazetës Sot. Gazeta Tema në faqen e parë sjell titujt Zeni, shfaqet si lidhje e klanit Osmani në Shqipëri. Osmanët, pronarët e lojrave të fatit dhe industrisë së seksit në Shqipëri dhe Europë. Investigimi, saga e rekonstruksionit të 5 poliklinikave, premtime dhe zvaritje prej 14 vitesh. Deputeti socialisti përvishet Berishës, gjaku i viktimave që kanë në kuriz as në varz do të të lënë rahat, Leh se je ose drejt burgut ose drejt varit. Eni Vasili, uzbek gazetari investigative të gjej të dhëna, Berisha mund të thoj që të doj në studion time, ndryshon puna me Ramën. Shqipëria fitoi det ndaj Greqisë, a është e vërtet? Pas ushqimit, shpenzimi kryesor për shqiptarët është për lojrat e fatit. Nga Merobaze bëtojt artikuli Lufta e ftohtë mes Berishës dhe Bashës për zgjedhjet. Nga Iliri Zeiri, shturja një kombi nis me ligjërimin. Nga Skënder Minxhozi, jepi një kohë kohës. Nga Bledi Lumani, të virgjërit e Tiranës nuk ka nevoj për parate Athinës. Antena brënda familjes, Jari falenderon grupin anti-Soros në Partinë Demokratike për atentatin dhe i Sorosit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Të janë të gjithë titujt e faqes së parë të gazetës Tema. Gazeta Shqiptarja.com, prapaskenat, Gjingjoni jam bathi pasi i mbaroi mandati në Këshillin e Lartë të Drejtësisë. Gjyqtari që mori leje 2 vjeçare prindërore i mbaroi mandati që në prill të vitit 2018. Pa mandat janë dhe dy antarët e tjerë të Këshillit të Lartë të Drejtësisë, Astrid Taxhialushi dhe Artan Broci. Vetingu, shkarkohen përfundimisht Altina Gjoxhaj dhe prokurori Kaloçi. Është një artikull nga Adriatic Doçi. Gjyqi i bandës së Avdylejve, lije në burg dy ish deputetët dhe 22 të akuzuarit e tjerë. Dy ish funksionarët e lartë të Partisë Socialiste pretendojnë pafajsinë. Arben Çuko u bëm kurban të integrimit në Bashkimin Evropian. Trashëgimtarët, kësti i tretë, 1700 ish të përndjekurit që kanë gati këstin. Botohet lista e plot, nis dëmshpërblimi për trashëgimtarët që nuk kanë marrë këstin e tretë. Ja radha si do bëhen pagesat. Projekti Transadriatik, lista emrore për dorëzve të pasurive me pronar shtet që preken nga ndërtimi pritave të lumenjve. Shkrimtari i madh Ismail Kadare, teatri kombëtar i sotëm, një ngrehim, duhet një i ri. Seansa plenare, kuvendi voton sot mbylljen e basteve dhe rrëzimin e dekretit të metës për teatrin. Kreu i Partisë Demokratike, propozimi surpriz, Basha, dua zgjedhje të parakoshme në vitin 2019. Intervista, Eno Peçi, që të kesh sukses duhet të luftosh me shumë dashuri.
In memoriam, shuhet papritur Flamur Tartari, kirurgu dhe themelues i urologjisë shqiptare, janë tituj të faqes së parë të shqiptarja.com. Gazeta Standard, lista me 1700 emrat. Për trashëgimtarët e ish të përndjekurve, nis procedura e pagesës për përfitusit e këstit të tretë, dokumentet që duhen. Ligji për shembjen, sot teatri në parlament, Partia Socialiste paralajmëron rrëzimin e dekretit të presidentit, çdo ndodh më pas. Takohet me fermerët, paralajmëron kreu i Partisë Demokratike, zgjedhjet vendore mund të jenë edhe parlamentare. Një opinion nga Ndriçim Mehmeti mban titullin Studentët mbetës dhe ata ekselent gëzojnë të njëjtat të drejta, zoti kryeministër. Meta Sobotka, presidenti takon kryetarin e parlamentit austriak për krahas të palëkundur të integrimit. Mbyllja e lojrave të fatit, tabaku, ta kufizojnë Vesin, jo shtet Bigjozi. Vasili, Rama pranoi 1 miliard euro evazion. Reagimi, konventa e Bernës kërkon pezullimin e hidrocentralit të Kalivaçit dhe Poçemit. Të dhënat, Eurostat dhe Komisioni Europian, Shqipëria mban rekordin për borxhin më të lartë në rajon. Ndron jetë në moshën 75 vjeçare Flamur Tartari, bisturia e artë e mjekësisë shqiptare, janë tituj të faqes së parë të gazetës Standard. Gazeta Panorama Sport sjell titujt Barça fut në rjet Interin, Paris Saint-Germain shtang Napolin në limit. Liga e Europës, Maldini vë ultimatum, Gattuso, Milani bën kthesën. Ekskluzive, tension të Partizani, Gega pezullon Trashin, me sfushori nuk del në stërvitje, zbulohen prapaskenat të të kuqt. Rikthehet kapiteni Hoxha, Bruno Telushi përgatitet i diferencuar. Me sfushori, një talent nga Gana për Flamurtarin, Sozi e Mervejlit. Intervista, tri dëshira për ditëlindje, Bregu, japse fiton Skënderbeu. Veriorët, Rumbullaku, gjasht javë jashtë, Kuksi luan pagat me Laçin. Përjashtohet Ngo, ja prapaskenat e Tirana. Sulmusi nuk doli as dje në stërvitje, trajneri Mema i bën dalje përfundimisht. Ish Sulmusi Gjafaj, Teuta për Europë, bën futbolin më të bukur, janë tituj të faqes së parë të gazetës Panorama Sport dhe kemi lezuar kështu të gjithë tituj të faqeve të para të gazetave që kanë mbritur në studion ton këtë mëngjes. Dhe tani si gjithmonë ju ftoj në numrin ton të telefonit 0522 302 53 për të sjellë këtu gjithçka që gjykojmë të rëndësishme në këndvështrimin qytetar. Po më parë do të thojë regjin të transmetoj një blok informacionesh të tjera, ne rikthehemi pastaj sërish së bashku në studio.